Miq, jemi tek paviljoni I Huawei dhe përkundër asaj që mendoj nuk kemi një smartphone flagship të lançuar, ata kanë lënë këtë në fakt për eventin e Parisit, që do ndodhet diku nga data 27 ose 26 mars. Ndërkohë këtu kanë vendosur që të lançojnë dy produkte kryesore. I pari është një laptop dhe I dyti është një tablet dhe ne jemi këtu afër laptopit I cili është në fakt një kundërpërgjigje I MateBookut, që supozohet që ishte laptopi më super premium në treg. Ndërkohë që dhe ky këtu që un kam afër, që quhet MateBook X Pro, nuk cedon fare në asnjë lloj karakteristike të këtij. Sa I përket dizajnit, që në fillim ti shikon që është një dizajn I mirë kuruar, I mirë organizuar, ke aty një ekran të gjithin I cili është në fakt le të themi më I miri për sa I përket këtij koncepti tashmë që po aplikohet edhe tek laptopët, sa I përket eliminimit të kornizës ose ndryshe thënë edge-to-edge screen ratio. I gjithë ky është touchscreen, është 2K, laptopi vetë brenda është super I fuqishëm, ka një RAM nga 8 deri në 16 GB, ndërkohë që memoria internale është SSD dhe ka tashmë të integruar edhe Dolby Atmos, sa I përket soundit, është I gjithi I integruar në pjesën anësore. Ndërkohë një pjesë shumë interesante është çështja e kamerës. Duhet shtypësh këtë butonin për të aktivizuar kamerën tashmë, sepse kjo e gjitha është bërë për të eliminuar pra një kamera që të ndodhet tek pjesa e përparme. Është I gjithi alumini, ka një ndjesi premium dhe duke qenë se kanë bërë bashkëpunime me Nvidian dhe me plot partner të tjerë, do të thotë që tashmë Huawei ka hedhur këmbën për sa I përket laptopëve premium. Okej, së fundmi ky trendi I çështjes së tabletëve më sa duket është zbehur disi, sepse jo të gjithë do e donin një tablet Android, sepse për hir të vërtetës nuk është se ka një histori dhe aq të suksesshme le të themi, më shumë preferojnë platforma të tjera. Ndërkohë që Huawei është kjo kompani e cila vazhdon të besojë tek tabletët Android dhe për këtë arsye ka nxjerr MediaTek M5 Pro në fakt, që është një tablet I cili është goxha interesant do thoya unë, dhe goxha I mirë si alternativë, sepse para punës njëherë në çështjet e ndjesisë dhe të materialeve të përdorura është goxha premium, goxha pro, për ndryshim me konkurrencën. Dhe nga ana tjetër pasaj për sa I përket brendësisë është goxha I fuqishëm, interfejsi të ndryshe ndërfaqja është goxha cilësore, ekrani është nga ana tjetër cilësor, boksit janë goxha të fuqishëm sepse janë të akorduar tashmë nga Harman Kardon dhe unë besoj me ato pak përdorime që I bëra është një alternativë shumë e mirë për fëmijën tënd.